Ekshu! Ekshu, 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 ekshu. Ama, Juli, që vazhdoj prapë, mendoj që ty t'ka parë zotin, në zbajzash. N'ka parë, po, si vyshka në mes të dhjumit. Ja, nuk kam të lumtur se ty. Njep që karikaturën për lera të shi, i lumtur shumë. Ah, që se kupton kjo se sa mirë është. Kjo karikatura, a di që më kujtoj, Gjemi? Qëfar të kujtoj ka shpet? Ka qenj një skeç i Koçot e Vole, si të ndjerit Koçot e Vole, që një duart okitje për Koçon, ku e shani gjitho hundero, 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 hundero. Dhe pas ta i tha, do shkojt të ankojnë, dhe ministri drejtësisë. Dhe sa hyri brënda, i tha, zoti ministri me mëra, o, ku shë pas ka hardur, po ku jemër hunder. Edhe kjo këshu, pra shkon, Ariu të ankojt të ka i që, të drejtësia. Ndërkohë drejtësia e ka kolegun e Ariut. Gje, ka sistemu një Ari më përpara. Mirë. Po monitorime, do ti për shembull? Dua. Unë qas du sot. Editi Gjemi si dalohen banditët? Po pse duhet i daloj unë njërë? Ato duhet i daloj policia. Po jam i s'ke nevoj, kanë shenja daluse. Kanë i gjithë shkryllmen këtu në bluz, kanë këpuset me një farëngjyre që duken, kanë një makinë të shtrejnë dhe një kukull atje që tund të kokën gjithmonë, i kanë gjërat, i kanë janë të dukshme. Ta duken se cili nga një bluz të shkryuar këtu, po, atë e kanë. Unë jam bandit, të çantën që mbajnë këtu, se kanë bashk me çantën, bashk me kokën, bashk me kokën, me tre rruda nga mbrapa, me atletet e kuqe, me maj metalike. Po që nga shumë kollaj për t'i daluar atërë. E ka kollaj Lenci. Ej, se edhe ti me atletet e kuqe qënë kësot? Po jam bandit mi. I kemër, sa ta shikosh një kupton që është bandit, përshka këtë Range Roverit, përshka këtë kukullës plastike që ka në vënd të parë. Pra, Juli, a e di se për qëfar përdoren librat në ditët e sotme? Unë di që përdoren për të ledzuar, po në base ka ndryshuar. Ja. Nga që nuk ledzohen më, përdoren edhe si ark kursimi. Po, aty mund të fustësh lekët. Mund t'i fshehësh ato, nuk t'i gjen askush. Nuk ka lexu 3 libra dhe në faqen 16, që mi jam shefti lek në libra i nuk t'i gjen kurse nuk e hap libre. Që mi jam shefti lek në libra i nuk t'i gjen kurse nuk e hap libre. Unë ledzoha një dit një libër se çfarë dëmësh shkakton duani dhe vendosa ta lë. Ledzimin. Nuk ka ledzu 3 libra dhe në faqen 16, që mi jam shefti lek në libra i nuk t'i gjen kurse nuk e hap libre. Që mi jam shefti lek në libra i nuk t'i gjen kurse nuk e hap libre. Arioni u bë lëmsh me këto pjesë të montajit me thënë drejten, dhe është vërtet, se ne meshkujt nuk para e dim se ku është zemra ta mamë. O Simon nuk e di, a ku e ke? Ulen qik dorën pak më shumë? Këtu? Jo, pak më majtës. Pak më poshtë. Jo, aq poshtë. Atë, ai është sportist. Ai di që matja e zemrës do të bëhet nga pulsi, do të bëhet nga qafa. Matja pulsi se zemrës bëhet këtu te zemra. Po, zemra. Zemra refe dhe pulsi. Pastaj zemra, ashtu tek fazi krahërore, është pak më poshtë, është pak më poshtë. Nuk ishte pse shkonte tek gjinjë. Është këtu. Po tash e di ti apo e dim ne ku kemi zemrën? Ora, është stomaku aty. E mirë, çik më lart. Ai e mati këtu. Mund tash, ai duhet apo tek shuti, është burti. Ora, unë ndjeva zemrën, thoni çadoni ju, nuk e di unë. Sa të pëlqeu. Po, rafja, po zemër më, rafje, bam. O regjia, po pse e lodhni rakipin? Njëherë majtës, njëherë djathtës tëftuarin. Atëherë, kalojmë edhe njëherë të Nesho dhe pasaj kalojmë në studio. Zoti Nesho tani, mom në bësh një përmbledhje pse Nesho në kaluat këte tani dhe jo këte nga e kisha herë në kaluar unë. Apo njëherë majtës, njëherë djathtës. Po mirë, nuk ka një problem në një lloj dobishete. Bishaga. Po çfarë të bëjmë më motë, çfarë të bëjmë? Njëherë majtës, njëherë djathtës, kjo është kjo punë. Politike është. E po mezi e gjen rakipi e bët lëmsh. E po, ha. Ky ishte fiksi për sonte të dashur miq tani, ma jep çka. Një kujtes. Për ju që keni dhimbje fyti, gola pjoll. Ju ndihmon. Sjell edhe zërin, ë? Dhe këtë kemi vërtetuar me Julin. Un po e marr me vete gola pjollin se. Po pse duhet ta marrësh me vete? Pse? Po pse mos ta marr me vete? Duhet me motor. Duhet se kam pas probleme me fytin. Por do, ky është imi. Të dash Lëre ta vendosim tek vendi. Ha, mirë, vendosemi. Ah, është shumë mirë. Të dashur miq, ky ishte fiksi për sonte. Shihemi të hënën. Fundjavë të bukur të gjithëve, vajza. Çika, vazhdoni çika. Juli, po vinga ti sonte. Jo, po vinga ti sonte. Po vinga ti sonte. Ja, më duhet të shkoj. Jepsi video.